Okej, okay, do vijojmë që ndrojmë në atmosferën e shqiptarëve të Maqedonisë Veriut. Tera drit është libri i ri i profesor Xhevat Elimani, dramaturg i njohur, i cili shton biografisë së tij librin e tij të 10. Repertori i tij numëron 8000 shfaqe, ku zoti Elimani ka luajtur një rol në skenat e teatrit më të mëdha, me më shumë se 1930 shtete. Ai është gjithashtu i njohur si shqiptar i cili themeloi teatrin shqiptar në Amerikë, për treguar më tepër për pengesat e bashkëpunëtorëve të policisë në regjimin e Jugosllavisë, tri atentate për të eliminuar revolucionin e teatrit e Shkupit, dhe për të futur dramën shqipe në repertor, si dhe turnet botror me poemën dramatike Gjergj Kastriloz Skënderbeu. Zoti Xhevat Elimani, kam kënaqësi ta kem sot në studio.